Dizajni është një nga fushat ende të panjohura dhe të pa eksploruara nga të rinjt në qytetin e Korçës, duke qenë se mundësit që ofron dizajni janë mjaft të mëdha për të prezantuar dhe promovuar produkte të ndryshme. Dizajneri Gerond Taçi ka qenë sot në Korçë në një seminar të hapur, duke informuar të rinjt mbi hapat që duhet ndërmarrin për të përshtatur me kërkesat e tregut global të dizajnit. Dizajneri Gerond Taçi thot se ka ardhur në Korçë me këtë seminar, pikërisht pas shpalljes nga ana e Bashkisë Korçës të prioritetit të saj për promovimin e teknologjisë tek të rinjt dhe digitalizimin e ekonomisë. Ky është një seminar mbi dizajnin dhe idejimin e produkteve digitale dhe se si fusha e dizajnit mund të ndihmoj shumë në ndërtimin e produkteve digitale. Pasi unë jam nga Tirana dhe kam vënë re që një nga strategjitë e Bashkisë Korçës është që të promovoj digitalizimin e ekonomisë dhe promovimin e teknologjisë tek të rinjt në Korçë, gjë që është një vendim shumë i mirë për mendimin tim, pasi edhe para rreth 6-7 ditësh vetë Europa dhe Këshilli Evropian prezantoi fokusin e saj mbi strategjitë digjitale dhe ekonominë e rinovueshme dhe ndikimin që do ketë kjo teknologji mbi rrugën e ambientit. Por ajo që ato të kuptojnë është diferenca që ekziston midis konceptimit të dizajnit siç kuptohet në Shqipëri dhe dizajnit siç kuptohet në botë. Pra, dizajn nuk është që ti thjesht pikturon, dizajni është që ti duhet të bësh punë kërkimore, të ndërtosh një produkt, ai produkti duhet jetë i përshtatshëm për audiencën apo për konsumatorin që ti e prodhon dhe në këto teste që ti bën duke përshtatur produktin konsumatorit, atëherë ti fillon edhe fiton treg apo ndërton një biznes mbi atë produkt. Dhe është kjo është pjesa më e rëndësishme që ata duhet kuptojnë. Në këtë seminar janë prezantuar jo vetëm konceptet bazë të dizajnit, por edhe disa shembuj konkret se si realizohet dizajni një produkti digital apo industrial, ku vetë të rinjtë e pranishëm kanë ndërvepruar.